Përshëndetje Zonja dhe Zotri, ju flas drejt për drejt nga studio Info Magazinës. Këtu në Klan Kosova, unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minuta në vazhdim, shkojmë me njëherë me zhvillimet kryesore që shënduan ditën. Kryeministri Isa Mustafa udhëton në Bruksel në përpjekje për gjetur zgjidhje kalimtare për demarkacionin në kufijt me malin e zi. PDK nga ana tjetër kërkon të votohet demarkacioni në kuvend. Sot në studio flasim për gjendjen e koalicionit qeveritar. Bardhyl Meta i kthehet familjes dhe kuvendit. Deputeti Lidhës Demokratike të Kosovës rrëfen ekskluzivisht për Infomagazin se si arriti t'i bëj ball tumorit dhe çfarë planesh ka për të ardhmen në politikën kosovare. Simpatizantët e Partisë Demokratike në Shqipëri kanë bllokuar disa akse rrugore nacionale si dhe disa rrugë kryesore në Tiranë për një orë, ata po kërkojnë zgjedhjet lira dhe krijimin e një qeverie teknike. A është në krizë koalicioni ndërmjet Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhës Demokratike të Kosovës? Sot për këtë temë do diskutojmë në studion e Infomagazinës me Muharrem Sfarçën, antarin e kryesisë së Lidhës Demokratike të Kosovës, njëkohësisht kryetari Ferizajt dhe analistin politik Petrit Zogaj. Por edicionin e sotëm e nisim me zhvillimet që kanë të bëjnë me trafikun urban këtu në Prishtinë. Është një sagë gjatë që po ngjan ndërmjet dy personave të cilët pretendojnë se janë në krye të këtij institucioni dhe bëhet një fjalë për Nezhmi Ukën dhe Avdi Ferin. Edhe sot punëtorët e trafikut urban kanë bojkotuar punën, ndërkohë autobuset kanë mbetur të parkuar brenda këtij vendi. Arbresha Fazliu ka përcjellur gjitha këto zhvillime, ajo na sill detajet. Të gjitha autobuset e ri po i sjellin në garazhe. Punëtorët e trafikut urban edhe të hënën po e bojkotojnë punën. Ata nuk po e pranojnë Nezhmi Ukën si kryeshef ekzekutiv i kësaj ndërmarjeje, i sa po zgjedhur nga bordi i drejtorve i cili tentoj të hyjë në ambientet e kësaj kompanije. Për shkak bordi po na pengon me punue, një drejtor kishe drejtor, se s'është drejtor, sa është drejtori kafev, nuk o zgjedh në trafik urban, po vinë po na pengojnë, s'po na lanë me punue. E Nezhmi Uka po thot se përzgjedhja e tij për postin e kryeshefit ekzekutiv u bë në mënyrë legjitime. Sipas tij, janë punëtorët që nuk po e pranojnë si të tillë. Arsyeja që kam marrë sot është ta marr detyrën e shefit ekzekutiv apo drejtorit të ndërmarrjes publike trafiku urban. Mirë po siç po shihni me kërcënime të ndryshme i kanë pruvë pozicat dhe konduktorat, gjaja me protestu. Për çfarë se nuk janë shumë ica shifet, si shifet, edhe s'po na lanë me hi në shkollë, në zyrat tona. E kryesuesi i bordit të drejtorëve të trafikut urban Avdi Ferri tha se Nezhmi Uka është udhëheqësi legjitim i kësaj kompanie publike, e jo Halil Mustafa. Si i tillë, Uka duhet të ushtroj detyrën e tij si i takon. Na është pa mundësu, do më thonë, këtu me hy në zyre, sepse kryeshefi i vjetër, i shgërkuari, vjen për ditë në punë. Edhe ne sot kemi ardhë me marrë dokumentacion. Mbështetje punëtorve të kësaj ndërmarjeje u dolën disa nga aktivistë televizijës Vetëvendosje, të cilët u bën teselia e kësaj kompanie. Ne jemi këtu në rast që kjo do të tentohet bë dhe sigurisht do ta mbrojmë në secilën mënyrë që të ka nevojë, sepse nuk do të lejojmë që për teke personale të një lideri politik të opozitës aty në kuvend komunal të ndodhë degradimi dhe të vuajnë qytetarët e Prishtinës. E komuna e Prishtinës po premton se ky telash mes bordit të drejtorve e punëtorve të trafikut urban do të zgjidhet. Tani janë emëruar aksionar të rinë edhe aksionari i cakt që emërohet nga kryetari komunës dhe ata qysh nesër e kanë mbledhjen e parë, mbledhjen në të cilën do t'i shqyrtojnë këto problematika dhe do të veprojnë sipas ligjeve në fuqi për ta zgjidhur këtë problem. Autobus deri këtë pasdite ende nuk janë lëshuar në qarkullim. Ndjojmë më tutje me informacionet të tjera. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa sot është nisur për në Bruksel, ku do të provojë që përsëri gjen një zgjidhje sa më shpejt se që qytetarët e Kosovës të udhëtojnë pa viza në Evropë, duke bërë që Kosova të merë liberalizimin e vizave. Kreu i ekzekutivit ka paralajmëruar se do të kërkojë që fillimisht ndodhë liberalizimi vizave për qytetarët e Kosovës. Dhe më pas, në një afat prej 2 vjetësh, Kosova të përmbush kërkesën e Komisionit Evropian për ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me malin e zi. Mustafa do të kërkoj që bashkimi evropian të suspendoj me kusht për 2 vjetë kriterin e ratifikimit të demarkacionit dhe nëse Kosova brenda këti afati nuk e përmbush këtë kriter, asaj ti merët sërish liberalizimi dhe ti kthehet e regjimi i vizave
si që raportojnë mediat, por si që është konfirmuar nga kabineti qeveritari kryeministit të Kosovës Isa Mustafa, qëndrimi nga Partia Demokratike e Kosovës ka qenë i shprehur në përmjet shefit grupit parlamentar të PDK-s që të kthehet dhe të votohet demarkacioni kufirit me malin e zi në kuvendin e Kosovës. Me gjitha të, kryeministi Mustafa do jetë në Bruxelles deri ditën e njëjtë. E kur flasim për situatën aktuale në kuvendin e Kosovës, është një kërkesë për arsimin e lartë të inisua nga lista sërbe, ajo e cila ka përplasur antarët e komisionet që vijnë nga subjektet politike shqiptare. Këtu, ndjekim detajet nga kjo kronike Besnik Tahirit. Një kompani prej Serbijës dhe asnjë deputet i listës sërbe nuk erdhe në takim. Me gjithat për shkak të një propozimit të tyre, u përplasën me zvete kolegët e tyre shqiptare. Komisioni parlamentar për arsim të hënën e kishte në tavolinë shqyrtimin e projektligjit për arsimin e lartë, i cili jo më paru hoq nga rendi i ditës në kuvend. Me këtu plotësua kërkesa pakicës serbe, të cilët nuk e kanë ende të zgjitur me institucionet kosovare, çështën e funksionimit të Universitetit në veri të Mitrovicës. Prandaj ky ligj është politik, edhe në këto rrethana që jemi, ata kanë kërku të tërheqen, ne e këmi dhënë mbështetjen. Tu deputetet e pozitës kërkuan që komisioni të dërgoj për plotësim ndryshim në Ministrinë Arsimit, ligjin për të cilën këta po flasin. Nga opozita donin që komisioni për arsim të bënte shqyrtimin. Komisioni nuk ja qënë ministrit. Po, veç pak. Dhe më thonë, ne si komision edhe ashtu nuk guxojmë, nuk kemi drejt, na mundë me që u prapë në seancë, po kjo është prapë politike. Madje opozitarët thanë se lista serbe po planifikon që çështja në Universitetin në Veri ta fusë në bisedimet e Bruxellit. Ndaj këti konstatimi reaguan ligjvënësit nga koalicioni PDK-LDK. Duhet të integruan edhe diplomat e tyre duhet të jemi Republika e Kosovës. Nëse juve ju pengon kjo, që po tentohet më arrit, e doni me jequ me i diskutu, sa aty në spjëbjen men, që do të më diskutu ligjën në Bruxelles, halal i koft. Në kësi takimesh nuk mund të mungoj asgara për vota. Si një taft me punu, këtë qeveri. Andaj, ka tjerë që vinë edhe punojnë. Fandeshëm, popullë e përcetë. Pas gjithë kësaj, komisioni vendosi që projekt ligji për arsimin e lartë i kthehet kuvendit që ishte kërkes edhe opozitës. Për këta të fundit lëshuan salën e kështu u pamëndësua kurumi derisa vendimi u la për mbledhen tjetër. Situata krijuar në këtë mbledhje bërë edhe deputet tjerë të vinë të shojnë se çka po ndodh. Ndërkohë paraderës së komisionit pritnin të raportonin njerëzit nga këshilli trashëgëmisë kulturore. Mirë po atyre ju tha të kthehen sepse deputetët vendosën që këshillin ta vizitojnë më 2 maj. Në shkputemi për pak qaste në Shqipëri, janë simpatizantët dhe partisë demokratike atje dhe përkrasit e opozitës cilë kanë blokuar disa akse rrugore në kryeqendër në Tiranë për një periud një orë që në shenë proteste ndaj këti ekzekutivi, ata përgojnë zgjedhjet lira dhe krijimin e një qeverie teknike. Ndjekim detajet nga kronika. Shumë prej rrugëve në hyrje të qyteteve të Shqipërisë u bllokuan të hënën. Në shenjë proteste për zgjedhje të lira, simpatizantë të Partisë Demokratike në Shqipëri vërshuan nëpër rrugë. Bllokimi i tyre zgjati prej orës 11 deri në 12 në shumë qytete të Shqipërisë. E kryetari i PD-s Lulzim Basha, i cili protestoi në sheshin Shqiponia në Tiranë, u tha përkrasve të tij se do të jenë të bashkuar në kërkim të zgjedhjeve të ndershme dhe zbatimin e menjëhershëm të vettingut dhe reformës në drejtësi. Derisa rivali i tij, kryeministri Edi Rama, që vjen nga Partia Socialiste, nga Apollonia, ku përfundoi rekonstruksioni i parkut arkeologjik, u shpreh se nuk është koha për të bllokuar rrugët nëpër të cilat njerëzit lëvizin lirshëm, por është koha për të hapur rrugën e të bërit një shtet modern e europian. Vendet kryesore ku bllokuan rrugët ishin superstrada që lidh Tiranën me Shkodrën, autostrada në zonën Fushkëruj, sheshi Shqiponia në Tiranë, aksi Lushnjë-Fier e tuneli i Elbasanit. Derisa policia e shtetit ka monitoruar gjithë protestën, ku nuk kanë munguar as ekspert të huaj të misioneve europiane e amerikane. Kalojmë me zhvillimin kryesor nga arena ndërkombëtare, flasim për zgjedhjet prezidenciale që po zhvillohen, në fakt për raundin e parë që veçmë është zhvilluar
në Francë, kësisoj janë dy kandidatë cilët kanë dalë në fazën e dytë, ai është Emmanuel Macron, i cili dori i pari në këtë zgjedhje, duke lënë prapa konservatorën të ekstremit të djathtë, Marine Le Pen, cilët do të garojnë njëri kundër tjetrit në zgjedhjet në raundin e dytë që zhvillohet më 7 maj. Kësisoj, një ditë pas zgjedhjeve prezidenciale, pas raundit të parë, shohim që pjesa më e madhe kandidatëve në Francë dhe subjekte politike kanë dalë në mbështetje të Macron, i cili do marrë pra përkrahjen e tyre në zgjedhjet në raundin e dytë të zgjedhjeve prezidenciale në Francë. Ndërkohë do flasim për një zhvillim tjetër nga arena ndërkombëtare, por do fokusohemi në sport. Është El Clasico që është zhvilluar një ditë më parë, duke vendosur në fokus Lionel Messi, për shumë kënd futbollistin më të mirë në botë, i cili doli të jetë vendimtar në një fitore shumë të rëndësishme për Barcelonën në Santiago Bernabeu në Madrid, edhe atë në sekondat e fundit të ndeshjes. Detajet nga kronika. The man is paying off for Barcelona. One final roll of the dice. Can they hit the jackpot? Gomez, Jordi Alba, Lionel Messi! Lionel Messi shokoi tifozët e Real Madridit në Santiago Bernabeu. Ai shënoi këtë super gol në minutën e fundit të ndeshjes kundër Real Madridit për të hapur garën për titullin e kampionit të Spanjës. Në fakt, El Clasico, siç pritej, ishte një duel tepër interesant mes dy gjigantëve të futbollit. Fillimi i ndeshjes shkoi me një posedim më të madh të topit nga Barcelona, por që Real Madridi përmes Cristiano Ronaldos ishte më i rrezikshëm. Vendësit kaluan të parët në epërsi në minutën e 28, por nuk ishte Ronaldo ai që shënoi. Casemiro u gjet më së miri në zonë për të dërguar në rrjet topin që shtylla ja devijoi Sergio Ramosit. Gëzimi madrilenëve zgjati vetëm 4 minuta pasi që Lionel Messi bëri këtë super depërtim për të barazuar rezultatin. Më tej dy skuadrat patën shumë raste për të shënuar, por që deri në minutën e 72 gola nuk pati. Në këtë kohë Ivan Rakitic kaloi Barcelonën në epërsi. Ky gol rriti edhe tensionet në fushë. Kjo u pa edhe me këtë ndërhyrje të Sergio Ramosit ndaj Lionel Messis. Gjyqtari i ndeshjes përjashtoi nga loja Ramosin me karton të kuq. Por megjithëse me një lojtar më pak, madrilenët nuk u dorëzuan. James Rodriguez me këtë gol barazoi rezultatin në minutën e 85 të ndeshjes. Por atmosferën për Real Madridin e prishi më i miri i Barcelonës Lionel Messi, kur në minutën e fundit të ndeshjes i solli fitoren Barcelonës. E për Messin foli edhe trajneri i Realit, Zinedine Zidane. Duhet ta përgëzoj atë, kaq, kishte raste dhe shënoi. Kjo humbje nuk do të ndryshoj asgjë. Do të luftojmë deri në fund të sezonit. La Liga ende varet nga ne. Lojtari më i miri kësaj ndeshje u shpall Lionel Messi, që ka marrë notën 9.1, ndërsa Cristiano Ronaldo është notuar me 7.2. Tani kryesimin e La Ligës e ka marrë Barcelona, por që Real Madridi ka një lojë më pak. Zonë zotri, Bardhil Meta i kthehet familjes dhe kuvendit të Kosovës. Pas pak do e ndjekim storyn ekskluzive të realizuar nga gazetaria Linda Dedinca. Gjithashtu, do rikthehemi në pjesën e debatit në studio me Muharrem Sfarçën, bashkë edhe me Petrit Zogaj, për të analizuar mbi marrëdhënien që e kanë partnerët e koalicionit PDK dhe LDK, tashmë që ka kërkesa konkrete nga njëra dhe tjetra palë, por edhe për plasje publike nga zyrtarë të njërës dhe tjetërës parti politike. Pas po të e publicitare, qëndroni edhe më tutje me ne. Zonë zotri, rikthehem drejt për drejt në studio në Infomagazin. Sa është në krizë koalicioni ndërmjet PDK-s dhe LDK-s, a janë zgjedhjet e parakoshme afër ose jo, duke ditur qëndrimet e njerëz dhe tjetrës palë. Këtu po i referohem partnerëve të koalicionit, pra Partisë Demokratike të Kosovës dhe Lidhës Demokratike të Kosovës, duke vendosur në plan të parë natyrisht edhe shkuarën e kryeministrit të Kosovës, Isa Mustafa, në Bruksel, dhe për këtë çështje bashkë me Zotin Muharrem Sfarça, kryetari Feriza i dantari kryesisë Lidhës Demokratike të Kosovës, Zoti Sfarça.
faqa, mirë se erdhe në studion e Info Magazinës. Mirë se gjeta, faleminderit profesor. Petrit Zogaj nga Krajmi Majt, analist politik, zoti Zogaj, mirë se erdhe në studio. Faleminderit profesor. Para se të nisim dhe flasim për temën që e paralajmërova, flasim për një historie që ka të bëjë jo vetëm me politikën, por mbi gjithasë që është njerëzore. Është Bardhyl Meta që i është kthyer familjes dhe kuvendit të Kosovës. Deputeti i LDK-s ka rrëfyer ekskluzivisht për gazetaren Linda Dedinca se si arriti të bëjë ball tumorit dhe çfarë plane ka për të ardhmen ai. Bashk do e ndjekim tani për t'ju rikthyer debatit më pastaj. Zyrës së partisë së tij në parlamentin e Kosovës i u kthye pas gati 6 muajsh. Gjatë kësaj kohe, deputeti të Lidhjes Demokratike të Kosovës Bardhyl Meta i u desh të qëndroj në Gjermani si pasojë përkeqësimit të rënd të shëndetit. Me shëndetje, mirë, muj me hangër këto zjellën ato, në aplice pasull. Mjekët kishin shumë punë me të. I kum pas dy operacione, respektivisht tri operacione, dy ndërhyrje, shumë të maja, shumë të specifike. Operacioni dytë ka qenë dikun 12 orë gjysë, do më thonë dhe vetë drejtori klinikës, thonë të se është janë tralla rastet e cila kur ka pasi intervenime ka shtmaja. Pra se se ka qenë puna e lidhjës e indeve, ku o hjek tumori në qilëzën e gojës edhe në hund, o zdash nervat, inde, gjitha ato mi rikuperu, mi lidhë treja, i kanë marrë këtë pjesë trupit, i kanë qida dhe ka qenë operacion shumë i madhë. Pjesa kryesore 5-6 orë bo me mikroskopë me shka budion. Pos kësaj, Meta thot se ishte në koma 6 ditë gjysma. Në ato 6 ditë gjysë, trupi me gjithat është regeneru dhe jëmë zhu. Kom lypë me neherë me ecë, kom lypë më qu, mas 3 ditë për kundër nishin kabla, nishin gjana, kom lypë me dalë në qytetë. Ma kanë leju me dalë në qytetë, kom dalë me grunë, me Adelinën. Edhe prej aso ditës jëmë mund që ma kurë. Deputeti i Kuvendit të Republikës së Kosovës thot se kishte kërkuar të trajtohej në vend, por sëmundja ishte rrallë, prandaj ju desh të shkoj jashtë. Për masës që kum pasur edhe rrezikimi i synit, do të thotë tumori u zhvillu në qjell, deri te syni po thuaj dhe ka filluar me shku ka truni, ka qenë shkolla e 4, do të thotë që është dikun ka fundi i tij. Kësi rase nuk kam pasur. A i ende nuk e ka gjetur arsyen pse u prek nga sëmundja. Zakonisht i bjena tyne që kam përnu si instruktar, unë njëtë janë s'ka përnu si instruktar, ose atyne që kam pas kontakt me kemikalje, unë pun me kemikalje s'kom përveç ati gasit që o gjuj këtu, edhe këti gasit në parlament, edhe këti gasit që të keku. S'kom pas kur shaja të tumorit, jëmë njerë që kom jetu 20 vitë, jëmë kontrolu regullisht. Për qëndrim me arsye shërimi në Gjermani është ndihmuar pjesërisht edhe nga shteti. Pavarësisht mungesës për kaq kohë, Meta është interesuar për proceset në vend, sidomos kur gjendja i është përmirësuar. Tani kur i është kthyer punës së deputetit, ai ka gjetur se temë kryesore është mundësia e mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme. Çështje kjo që për koincidencë e kishte diskutuar në paraqitjen e fundit televizive para se të shkojë në Gjermani në zona B të Klan Kosova. Edhe atëherë, por edhe tash vazhdon të besoj se nuk ka nevojë për votime të hershme në nivel nacional. Hajde shkojmë zgjedhje për çka? Nëse bëhet koalicioni PDK AK-Nisma, me kën do ta votojnë atëherë demarkacionin? Sido që të ndodhë, Meta beson se partia e tij LDK duhet të mbes në pushtet, ndërsa tjetër kush të kaloj në opozit, nëse veç do të ketë zgjedhje të shpejta. Dhe vjo për dëka në përshinë si pas kësaj në opozitë? Êshtë normal, është rigali unë kryesor normal që e shohë dhe e besoj. Aje që uanë demokratike projektin e Nismës për mocion. Në konë mirë Nisma mu marë edhe vetë vendosja a këja me mocionit gjithë kohën, jo me gjujtë më dhota në parlament, jo me bërdorë dhunë. Meta thotë se partit e mdha duhet përfunduar disa qështje e më pas të mendohet për zgjedhjet. Që mërëna dy javë të apusin parlament, apelojt e deputet, sidomës lidhës demokratikët Kosovës, po atat partijës demokratikët, po dhe të opozitës, ta shojnë këtë qashtje, jo si qashtje të daily business, të politikës ditore, po ta dinë sa emergjente o situata dhe ta dinë se ai kufi në atës nuk ka me mujtë me undru me folklorizm politike, me poza atjet, me qobane, me qka për dihun, po duhet me ukryja i demakeva, ai është një kufi në atës.
Ai është i bindur që bashk partijakët e cilët nuk janë pajtuar me këtë formë të demarkacionit, do të ndërojnë mendje. Në të kundërtën, ka një zgjidhje për të zgjidhur këtë ngërçmes mes deputetëve të LDK-s. Merë në parlamentin amerikan, dhe merë në parlamentin britanik, merë në parlamentin gjerman, merë në CDU në regulore të punës, gjithkund thuhet se vendimet e organeve matë nalë të partijake janë obligative për deputet. Politikat e LDK-s pra janë partneriteti statistik më shëbaz, pra jënë me votu demarkacionin, pra jënë me erujt këtë stabilitet, atëherë unë nuk e di pse rrinë dikush me një parti me cilën nuk pajtohesh. Iniciativat e presidentit Hashim Thaçi për ushtri dhe çështjen e bashkimit kombëtar i quan folklorizëm. Meta thot se këto projekte duhet të bëhen bashkërisht dhe gjithmonë në koordinim me miqt ndërkombëtar. Kosova ka nevojë nëse ka vetëm një kabël me Brukselin, me lidhë 10,000 tjerë. Të kthehem drejt për drejt në studion e Infomagazinës së ndëshëm Bardhyl Metën. Pas një periudhe të gjatë kohore duke komunikuar kështu me opinionin publik, një optimizëm i jashtëzakonshëm në një betejë shumë e rëndë, cilën duket se Bardhyli ka ngallënyer ndaj tumorit që e mbajti larg për një periudhë 6 mujore. Ju e keni vizituar atë dhe në Gjermani, si e pat këtë rrëfim? Do të jesh farça fillimisht. Unë jam shumë i gëzuar kështu dhe besoj që ndoj këtë mendim të gjithë atyre që e njohin Bardhylin edhe punën e tij konstruktive. Përballja e tij me një sëmundje shumë të rëndë, më vjen mirë që ka përfunduar kështu me fitoren e tij. Unë për disa herë nga disa çaste kam qenë afër tij për t'i dhënë kurajo, por jam jashtëzakonisht i lumtur që ka pas një qëndrim shumë stoik dhe shumë i kanë ndihmuar në përballimin e kësaj. Unë besoj që në lidhje demokratike, po edhe parlamenti ka nevojë për mendimin e tij politik, siç u tha, siç u pa edhe këtë, dhe i dëshiroj kthim të shpejt kështu me tërë energjinë. Lizove? Bardhyli pas ka fitu betejën përfundimisht dhe tash po i mbetën ato betejat politike, pra ai optimizmi për që ka kalu në fakt smundjen e pas ka këthy edhe në optimizm politik edhe është shumë mirë, por shumë mirë Bardhyli që është këthy, kemi pasur edhe do të kemi pasur edhe debate shumë të mëdha edhe politike edhe me Bardhylin edhe optimizmi i tij ose pasioni i tij për debat me gjatë se ka shoqëru edhe në pasionin e tij për me vazhdu jetën, pavarësisht sfidave që i ka pasur, që u tha që ishin të kogja shumë problematike për të, po është shumë mirë që është këtu i Bardhyli mbi gjitha. Po, absolutisht jeta e njerit është më e rëndësishme dhe natyrisht është një rëndësie shumë të madhe që ka ngallënyer në një luftë shumë të rëndë me smundjen që ka mbajtur jashtë familjes, jashtë a punës për një periudhë të gjatë kohore. Në këtë 30 minutësh do fokusohemi në temën e debatit dhe duket se gjithçka është e paqartë nëse i referohemi qëndrimeve të partnerëve të koalicionit. Zoti Mustafa, kryeministri i vendit, është në Bruksel për të kërkuar një zgjidhje, pak a shumë një pezullim të një në fakt të kushtit të Komisionit Evropian për demarkacion në kufirit me Malizigje që do i silte liberalizim vizash kosovarve. Nga ana tjetër, PDK po e kërkon në kuvend që të votohet në base jo nga kryetari, por nga pjesë tjera, nga shefët e grupe parlamentare. Dhe gjithë kjo bjen në si përfaqe një element zoti Sfarqa që koalicioni PDK-LDK është në krizë. A është në fakt në krizë koalicioni? Unë mendoj që koalicioni realisht nuk do të duhet të ishte në krizë. Me gjithatë, trendet negative dhe sondazhet që tregojnë për trende negative të PDK-s, rënjët e PDK-s në opinionin kosovar, ndoshta mund të përshpejtojnë përpjekjet për zgjedhjet e lira, të jashtëzakonshme, që realisht janë platformë e partive opozitare, çdo kënd të duhet ishte ashtu edhe është në Kosovë, asnjëherë nuk ndodh në praktika të qeverisë që partnerët e koalicionit në një kohë kur qeveria funksionon dhe është
e përkrahur dhe e vlerësuar edhe nga asociacionet ndërkombëtare, nga institucionet financiare ndërkombëtare e tjera që të shkojnë në zgjedhje. Në këtë rast, kur funksionon qeveria, nëse ka diçka që s'funksionon, këtu nuk funksionon. Thoni PDK-ja është ndrënie, LDK-ja është ngritje dhe kjo është arsye që PDK-ja pak a shumë po e sheh që po rrezikohet. LDK-ja po tregon që përmes kësaj qeverie ka realizuar të gjithë objektivat dhe ka përshpejtuar, ka filluar të ketë një zhvillim ekonomik, një rritje mbi 4%, që është më e madhja në rajon. Dhe s'ka asnjë arsye që për çështjet të mungesës funksionimit të qeverisë të provokohen zgjedhje. Zgjedhje mund të provokohen nga pozita tjera politike që tregojnë shpesh herë që për fat keq ne shqiptarët nuk jemi shumë të interesuar që të respektojmë marrëveshjet, domethënë partitë politike, sepse ne kemi pasur një marrëveshje me partnerët koalicionit si rezultat i mungesës të funksionimit të institucioneve të shtetit dhe marrëveshja ka nënkuptuar zgjedhjen e presidentit, që ka qenë me këtë rast i PDK-s, zoti Thaçi, zgjedhjen e kryeministrit nga radhët e LDK-s, zoti Nisa Mustafa, dhe vazhdimin e mandatit, ashtu si që përcakton ligji deri në vitin 2018. A do thotë kjo që PDK-ja s'po e respekton tani marrëveshjen? Po, e ardhme do të tregoj, por gjitha këto që janë në një mënyrë përpjekje edhe për të treguar që demarkacioni mund të jetë ai që provokon zgjedhjet, ose edhe emocioni, që shpesh herë mund të jenë edhe pjesë të derivateve të PDK-s që janë në opinionin ose në tregun ton politik. Emocioni pjesë derivati PDK-s, po thoni? Po, dyshoni në... Unë personalisht po. Po, mendoni që po PDK-ja është fare inicion rrëzimin e qeverisë nëpërmjet opozitës. Në momentin që ka informacione që ka një trend në rënje, të përkrojës politike. Këtë trendin në rënje, ku po bazohesh zoti Sfarçe, për arsye se kjo është një deklaratë gjë e madhe. Po i kanë ata sondazhet e tyre, dhe vetëm këto mund të fusin kështu në një përpjekje për të provokuar pra, zgjedhje. Apo i friksohet LDK-ja zgjedhjeve të parakoshme? Zgjedhjet, LDK-ja nuk i friksohet zgjedhjeve, sepse është një parti kështu institucionaliste dhe një parti që ka një traditë më të gjatë veprimi nga të gjitha partitë tjera politike, ka kryer të gjitha veprimet e veta brenda strukturave që nga zgjedhjet edhe koordinimi dhe funksionimi i zgjedhjeve që ka prodhuar zgjedhje edhe në forume më transeshme të lidhjes demokratike ka një strukturë të organizuar të fort edhe besoj që s'ka asnjë arsye që ti frikosh zgjedhjet. Megjithse zgjedhjet realisht në këtë konfiguracion politik nuk do të prodhonin asgjë më shumë se sa shpenzime financiare dhe prolongim të proceseve edhe të aprovimit demarkacionit po edhe të integrimit, ndoshta edhe të stagnimit ekonomik. Mirë, ta marrë shembull një debat sot që e ndoqëm edhe në për rrjetet sociale, por edhe në për media online kryesisht. Tani më është PDK-ja e LDK-ja, ajo e cila publikisht po ndeshet me njëra tjetër. Rasti Bajram Gecaj, Recep Hoti. Tani më gjithçka po del në sipërfaqe, zoti Zogaj, duket se situata nuk është mirë ndërmjet partive të koalicionit. Duket se po kërkohet një zgjidhje e tretë, po e quaj. Po, e para që në 10 vitet e fundit ne nuk kemi pasur qeveri që ka përfundu mandatin 4 vjeçar. Pra, dy qeverit para të zotit Mustafa, kanë qenë dy qeverit të zotit Thaçi, që nuk kanë përfunduar mandatin deri në fund. E para, ramje në vitit 2010 ka qenë me tërheqjen e LDK-s nga koalicioni, e dyta me një mocion nga vetë qeveria, për rrëzimin e zotit Thaçi ose të qeverisë Thaçi. Dhe sigurisht që jena brenda rregullave nëse e shohim këtë gjë. Pra jemi brenda disa rregullave që janë krijuar në këto 10 vitet e fundit. Dhe tash e kemi, unë besoj një gjë që mund të deklaroj çfarë do zoti Gecaj, çfarë do deklarimin në raport me PDK-n, që nuk besoj që shumë në koordinim të thellë me strukturat e LDK-s. Por nuk besoj shumë që zoti Hoti është ai që mund deklaroj diçka që nuk është brenda vijës së PDK-s. Pra, mesazhi është goxha shumë i kontrolluar tek PDK-ja, mesazhi politik dhe ai mesazh është shumë i qartë. Te LDK-ja është pak liberal thoni. Unë besoj që është pak më liberal. Pra, është më liberal në kuptimin që edhe mund të jetë edhe mos koordinim, jo vetëm domosdoshmërisht liberal, pra mund të jetë mos koordinim i mesazhit politik që don një subjekt politik ose qeveria me pra mund të konstatojmë zoti Zogaj se koalicioni është në krizë. Koalicioni është në krizë, ndoshta
Koalicioni ka fillu me një farloj krize politike. Mm. Dhe thot, është ka ardhur në këj koalicion për shkak një krize politike 6 mujore. Ka ardhur edhe me ato problemet që i dim shumë mirë që ka posa një mos pajtim brenda vet deputetet të LDK-s të azam për ta votuar këtë qeveri dhe zotin Mustafa si kryeminist. Mm. Dhe ka vazhduar. Pra nëse sheni vitin 2015, nëse që ka qenë ato protestet e hershme të janarit, nëse sheni votimin e gjykatës speciale, nëse sheni vitin 2015 fund edhe 2016 me demarkacionin dhe asociacionin, shihet që vetëm krizë ka pas në këto vite të qeverisë të zotit Mustafa. Sigurisht që kanë funksionuar aparati shtetëror, kanë funksionuar disa ministri dhe ka pasur edhe një performancë në rritjen ndoshta me nuancat vogla të parametrave ekonomik, por që krizë ka pas. Se a është në krizë aktualisht, në besoj që është duke shpërfaqur kriza. Dhe mesazhet anësore që mund vinë nga zoti Hoti, nga zëvendës ministri, pa Recep Hoti është zëvendës ministri i kësaj qeverie. Në këtë rast, kur edhe Isa Mustafa si kryeministër mund ta shohë që janë ministrat e tij dhe zëvendësat e ministrave të tij, cilët kërkojnë një vot besim për qeverinë, sigurisht që po të ishte politikisht i fuqishëm brenda LDK-s zoti Mustafa, nuk do të priste që mocionin e mos besimit ta bënte opozita ose ndonjë deputet i opozitës, po do të kërkonte mocion besimi. Po. Sepse kryeministri kur e shoh që nuk ka shumë disponim të mirë për të vazhduar qeverinë ose ka tendenca sinjale, por jo direkt, pra nuk i thuhet nga kryetari Veseli zoti Mustafa që ne do ta ndërpresim këtë lloj qeverisë, po përmes zotit Hoti. Në këtë rast si kryeministër që do të ishte edhe i fuqishëm brenda LDK-s, do duhej që nesër ose që sonte ta kërkonte mocion besimi ndaj tij. Do të kthehet nga Bruksel, ka shkuar Bruksel. Bruksel po kërkon, ka një kërkesë të veçantë. Ka shumë kush është interpretuar nga kritikët, zoti Zoga një ndërhyrje, nga kritikët është interpretuar si një blerje kohës në mënyrë që të shkohet mos shkoj vendin në zgjedhje. Kushtrim, s'besoj se ke qenë nxënës i dobët dhe nuk e kërkuar nga arsimtar që ti falin nota për të kaluar vitin. Besoj që zoti Mustafa me këtë lloj kërkesa, nëse është serioze kërkesa që do të shkojë ta bëjë në Bruksel, janë më asocian me nxënësat e dobët, cilët nuk e meritojnë një notë kaluese ose një notë shkëlqyeshme, por që i lutën arsimtarit. Po në vlerëson kryeministin. Jo, më fal. Do thot nëse kërkesa është e tillë, pra Komisioni Evropian ka 6-5 vite që ka vendosur demarkacionin si çështje, si kriter për liberalizim të vizave. Dhe ti pas 5 viteve dhe pas 2 viteve gjys çeverisje, po kërkon që të suspendohet ose të për një kohë. Demarkacioni kjo është sikur ata nxënësat e dobët që shkon dhe kërkon në fakt një falloj falje të nota. Po kjo është gabim. Do thotë kjo është strategjikisht gabim sepse mi të gjitha nuk merren seriozisht te Komisioni Evropian. Para se ta hapim debatin, zoti Sfarça tha, trendi është PDK-ja në rënje, LDK-ja duke qeverisur, duke sjell të mira vendit. Komenti juaj. Komenti është se secili subjekt politik po bën sondazhe dhe vetëm një sondazh që kemi pa, ndoshta pak më serioz, me ato defekte që edhe mund t'i ketë, është sondazhi i vetvendosës. Dhe sondazhi i vetvendosës nuk e paraqet PDK-n me rënje. Po shumë pak. Po e paraqet në fakt LDK-n. Nëse pi flasim një sondazhit që është publik, unë nuk e di nëse PDK-ja ka një sondazh të brendshëm. Mund ta ketë, sigurisht që mund të ketë sondazhe të brendshme, mund të ketë edhe LDK-ja një sondazh që e paraqet PDK-n në rëmje dhe mund të kenë edhe këto ju nuk besoni se rënien e madhe të PDK-s, ju besoni në atë çfarë u tha që LDK-ja ka mundur ta humbë vendin e dytë, të shkojnë në tretin. Unë besoj shumë që nuk do të ketë ndryshim të madh të votës në zgjedhjet e para akoshme që mund të mbahen brenda 2-3 muajve ta zëm. Në zgjedhjet e përgjithshme nuk shoh që do të ketë një rotacion të madh politik në vend. Mirë, kur pyes konkretisht zoti Zogaj, a është koha për zgjedhje, a është mirë të mbahen zgjedhjet parakoshme pa lëndë, sipas opinionit tuaj? Unë besoj që zotin Mustafa do duhej me liru nga ky presion i madh publik i këtyre 2 viteve të fundit. Sepse unë besoj që në fakt zoti Mustafa është dashur që ta kërkoj atë farloj besimi vetë nga, do thot me iniciativë të ti. Dhe të shohët shihet nëse zoti Mustafa ka mbështetje ose jo. Për zgjedhjet parakoshme,
derisa nuk merren disa vendime, besoj që qeveria nuk është aty vetëm për të bërë tazan për të renovuar shkolla ose spitale, por është edhe për të kaluar demarkacionin, është edhe për të bërë asociacionin, është edhe për për të bërë privatizime të suksesshme. Pra, një qeveri nuk merret parcialisht të analizohet, po në tancinë e saj, dhe në tancinë e saj, qeveria Zotin Mustafa ka probleme serioze për të vazhduar tutje dhe unë besoj që është shkuar në zgjedhje në një afat optimal edhe për Zotin Mustafa. Është problemi dhe Ramazani pastaj, po Zoti Sfarça nuk prita asgjë më shumë se sa këto që e tha Zoti Zogaj. Pse? Pse para prakisht i bëri vlerësime kryeministrit, kështu shumë jo kompetente, për shembull që bie ndesh me vlerësimet e fakturit ndërkombëtar që i bëjnë qeverisë së Republikës Kosovës dhe qeverisës e cila kryesohet nga akademik Isa Mustafa. Të gjitha ta që ne i kem miq të përhershëm të Kosovës brenda projektit ndërkombëtar që jemi edhe gjithë ne këtu si shteti i Kosovës, flasin të kundërtën e asaj që e tha Zoti Zogaj, në veçanti edhe ata që janë sot përfaqësues të shteteve të fuqishme përmes diplomatëve të tyre në Kosovë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe të Gjermanisë, ajo që kryeministri i Kosovës ka dëshuar që të ketë edhe mundësi tjera alternative që qytetarët e Kosovës të lëvizin të lirë para se të aprovohet demarkacioni, tregon për një përgjegjësi prej kryeministri, sepse ky konfirmim për të bërë këtë përpjekje vije si rezultat i vizitës edhe të ministrit të jashtëm të Gjermanisë, po edhe i partive popullore evropiane antare së cilës është lidhja demokratike dhe pjesa më e madhe cilave sot qeverisin në shtetet e fuqishme të Evropës, pavarësisht rezultateve që do të vijnë nga kjo, sepse demarkacioni është i lidhur edhe me antarësimin e malit të zi në NATO, që dikon tash dihet që do të jetë në fillim të majit. Unë nuk them që nuk do të duhej të shkonte demarkacioni në kuvend, sepse qeveria do ta procedojë në kuvend, është çështje e kuvendit se aprovon ose aprovon, qeveria e kryen funksionin e vet. Nuk ka nevojë që ne të kërkojmë besim për vetveten kur e kemi marrë besimin një herë për një mandat dhe jemi rezultati një marrëveshje, sikurse që nuk ka nevojë as kryetari i kuvendit që i fiton votat tash mi kërku dikujt vot besim. Ai nëse s'është i aftë për udhëheqje jap dorëheqjen, ky është ai besimi që i kërkohet qytetarëve. Unë jam shumë i sigurt që shpeshherë është kriju një perceptim shumë negativ për këtë qeveri, me fajin ma shumë tonin, sepse rrethonat në për të cilat ka punu kjo qeveri nuk garantojnë as kush që do t'jep të rezultate ma shumë, edhe besoj që ka punu në rrethona te për të vështira, që nga filimi, edhe nuk besoj që ka pas një teren përshtatshëm, as edhe një dashamirësi që t'ket një teren të përshtatshëm për të funksionuar dhe për të realizuar funksionin e vetë qeveresës. Ajo që sot është duke ndodhur, ndoshta dikuj i ka hequr tortën nga goja edhe përpjeket për ta gllabruar edhe më tepër këtë shtetin cilin e kanë udhëhequr. Të gjitha atyre që sot provokojnë zgjedhjet që e shohin veten kështu brenda asoj që do të prodhohet në të ardhmen në pushtet. I ashpër ndaj PDK-s. Jo, po normal, se ne do të mësohemi të respektojmë marrëveshjen. Sepse tek e fundit ne do ta bëjmë të ditur këtë para opinionit qytetar edhe në çata. Po çfarë do bëni ju zoti Sfarça në ndërhyrje, lutem, kërkoj ndjesë. Çfarë do bëni ju po çese PDK në këtë rast insiston në mbajtjen, nëse edhe ju nuk do mund të ta çoni ne jemi të gatshëm që të shkojmë zgjedhje. Pa kurfar problemi. Çdo parti e cila është në tregun politik në Kosovë, në veçanti parti serioze siç është Lidha Demokratike, duhet të jenë të gatshme për zgjedhje në çdo kohë. Ne vetëm në shënimet e provjetorëve të Lidhës Demokratike që kemi pas anën banë Kosovës sot, kemi vrejtur disponimin qytetar për Lidhës Demokratike. Dhe kjo perceptim negativ që krijohet shpeshherë, krijohet ndoshta nga pozita shpeshherë jo racionale, që nuk merren me vlerësimin racional të rezultateve, por me dëshira shpeshherë edhe të pa imagjinueshme, të porositura.
Zogi? Po, e para, unë besoj që na do duaj me gradualisht me largu çfarë do lloj alibije që ne kemi në mbështetje ndërkombëtare dhe rrjedhimisht do duaj me qëndru në qeveri. Pra, jo nuk po flas këtu vetëm për qeverinë Mustafa, por edhe për qeveritë paraprakut që kanë qenë te Zoti Thaçi, ne edhe dy. Pra, gjithë nën këtë idenë umbrellës ndërkombëtare nuk do duhej domosdoshmërisht me funksionu. Jo, sepse po qeveri... për vlerësimin që i bëhet qeverisë, jo për... Po, mirë, do të thotë jo, në edhe në raport me marrëveshjet. Pra, nuk ish dashur se ne të kërkojmë gjithsysh streh tek mbështetja ndërkombëtare për të vazhduar me qeverinë, tek e fundit disa gjëra këtu janë brenda dhe nuk janë domosdoshmërisht në konstelacione ndërkombëtare që neve na detyrohet jemi pjesë e koalicioneve të ndryshme ndërkombëtare, pra edhe që të kemi një partneritet mirë me ndërkombëtarët, me partnerët tonë strategjik. E dyta, unë besoj që vështërsitë më të mëdha që i ka kriju, që ja ka kriju kësaj qeverie është vetë LDK-ja. Janë deputet të LDK-së, të cilët ata më së shumti në këto 2 vite ose në më afërsisht 2 vite, edhe në raport vetëm me demarkacionin, po jo vetëm, ja ka kriju vetë LDK-ja. Do të thotë, janë 8 deputet, cilët më djasë nuk e kanë votu qeverisën me Zotin Mustafa. Nuk e kanë votu tani pastaj as presidentin, edhe kanë vazhdu në vazhdimësi që mos ta mbështesin Zotin Mustafa. Dhe nëse shihni atë kupolen e gjithë kampanjës antidemarkacion ka qenë nga deputetet e Zotit Mustafa, nga Zoti Bulliqi. Dhe pastaj kanë ardhur të tjerët. Pra, vështësinë shumë më të mëdha i ka sjell vetë deputetët e LDK-s, e pastaj tani opozita me gazin LDK-s dhe tutje. Nuk thash që nuk ka pas vështërsi, por një qeveri presupozohet që do të përballet edhe me këto vështërsi. Dhe jo vetëm që t'i lihet e gjithë hapësira e mundshme për të qeverisur. Edhe ideja e qeverisur është që me pas një farë kompromisin mes pozitës dhe opozitës në disa raste. Gjithë cilën nuk e ka bë as në raport me asociacionin, as në raport me demarkacionin, për cilat, pra për këto dy çështje që po vazhdon ta përcjell qeverisën e Zotit Mustafa, i ka pasur vështërsitë më të mëdha. Çfarë do prodhonin zgjedhjet e reja? Po që se do bëheshin potencialisht. Zoti Sfarça tha se nuk do prodhonin asnjë realitet të ri. Edhe Zoti Meta më herët kur komentoi po. Qeverit dhe kryeministrit në sistemet parlamentare shpesh kërkojnë besim. Pra është praktik të sistemet parlamentare që kryeministri, kur është që ka një farë lloj luhatje, mund të kërkoj besim. Dhe është një gjë normale në demokraci. Nuk thash që do duhet më bëj patjetër, por që në këto situata kur kryeministri Mustafa e humb pak a shumë mbështetjen nga njerëz të vet, ish dashur me kërku edhe mocion besimi dhe për ta pa nëse seriosisht PDK-ja ka këtë kampanjen jo bashkë hapu ndaj ti ose jo. Pra mund ta konfirmoj një mbështetje nga PDK-ja në këtë rast. A ka se çfarë do të ndodh me zgjedhje? Unë e thash potencialisht unë nuk shoh që do të ketë rotacion të madh politik. Po çfarë? Pse të bëhen zgjedhjet që të bëhen edhe një koalicion PDK-LDK? Por, pse të bëhet? Që të bëhen zgjedhjet janë dy çështje. Në opozitën e këtyre 2 vite e gjysmë e ka karakterizuar kundërshtimi i demarkacionit edhe i asociacionit. Tash në këtë rast, nëse do të kishim zgjedhje, sigurisht që opozita do të dilte me këto dy sloganet më të mëdha, më të fuqishme. Do dilte tek publiku për të kërkuar mbështetje. Nëse nuk do ta merrte, atëherë një qeveri arshme me lehtësinë më të madhe mund të vazhdonte me këto dy çështje për do thot për të aprovuar do thot si marrëveshje ndërkombëtare demarkacionin edhe për të nxjerrë dekretin qeveritar për asociacionin edhe për të vazhduar tutje. Pra në këtë idenë polarizimeve të mëdha që kanë shku deri tek patriotët dhe tradhtari, këto zgjedhje kishin me fundos një logjik tillë të diskutimit publik edhe diskurs publik që nëse vetë vendose AK thot që demarkacion është gabim, dhe nëse gjatë fushatës zgjedhore do t'i shpjegonte njerëzve në pejt azam, po atyre në Kamenic, që demarkacion është gabim dhe mërë mbështetje, atër kemi një përmbysje. Nëse ndodhe kundërta, atëherë cëla do qeveri që tjetë, PDK, LDK, ose do thot, cëla do parti politike që mund të vije në qeveri, atëherë do ta kishte gojja shumë dorën e lirë që të vazhdonte me këto dy marrëveshje, të paktën me këto dy. Po. Edhe vazhdur pastaj edhe me liberalizim të viza, ose me zbatimin e MSA-s, ose edhe privatizimin që kanë mbetur së përfejtë në gjysë. Si përgjigjet edhe Sfarça partnerit koalicionit PDK-s, kur thot sillen në kuvent demarkacionin, hajt po e votojmë. Është ide e mirë? Unë mendoj që
pavarësisht rezultatit që do të ketë demarkacionin në kuvend, është procedurë që do të respektuar, demarkacionin do të shkojnë në kuvend. Ndoshta do të shkojmë më për atë që PDK-ja shpesh herë platformën e vet politike për zgjedhje bazon në deklaratat e disa deputetëve të LDK-s, ashtu siç e tha edhe zoti Zogaj këtu. Ne thash vetëm për demarkacionin, jo për tjerët. Po, po. Që... Me gjithatë, mund mendoj që gjasat kur shkon në kuvend, flasin për një përgjegjësi ndoshta krejtësisht tjetër të atyre deputetëve, që në një mënyrë mund të provokojnë zgjedhje me gjithë se askund nuk shkruan që mos votimi demarkacionit mund të çojë vendin në zgjedhje. Kjo është saktë. Sepse ne edhe po që se shkojmë në zgjedhje, ne tendencat për të shkuar në zgjedhje janë tendenca për të pasur emra të ri me probleme të vjetra. Sepse ne s'mund të themi që po i zgjidhim problemet nëse shkojmë në zgjedhje. Nëse është qëllim për të pasur emra të ri, këtë mund të jetë njëri nga qëllimet për të provokuar zgjedhje, ndërkaq që po ashtu zgjedhjet e reja mund të rikonfirmonin pozicionin politik të partive politike që janë sot në treg, ose në të kundërtën edhe do të qartësonin në një mënyrë ato ambicjet edhe orekset politike të partive politike që dëshirojnë të kenë zgjedhje, me këtë rast ndoshta më shumë për partitë opozitare. Realisht, s'di tjetër çfarë mund të prodhonin, pas edhe ndoshta do të kishte një refleksion tjetër në qëndrimin e qytetarëve ndaj qeverisë ose ndaj partive politike, të cilat do të mësoheshin që kur janë analizat në dobi në kushte kur mbahen zgjedhjet LDK do kishte mundësinë të zgjidhte. LDK-ja shkon në zgjedhje pavarësisht kur shkon në zgjedhje, se cila parti politike shkon në zgjedhje për të fituar zgjedhjet. S'ka asnjë arsye që të tjerët mendojnë që fitojnë dhe lidhet demokratike, jo. Para se gjithasht lidhet demokratike, ka të gjitha paradispozitat që të jetë me organizuar dhe të shkojnë në zgjedhje. Unë mendoj që refleksionet e gjithë deputetëve do të jenë konform interesit qytetar, konform levizës e lirë të qytetarëve. Edhe besoj që këtu absolut nuk dojtë kështë dilema. Po, është sakt që demarkacioni ose dështimi i votimit nuk e qënë në vendin e zgjedhjes, sepse në fakt nuk shumë asë gjekundi që nëse nuk kaloni marveshe ndërkomtare në këtë rast, do duhe me rase veria, por do thot, kjo është e qartë, se qeveria në sistemin tonë parlamentar do duhemi pas 61 vota për të funksionuar, ndërkohë që për marrëveshje ndërkombëtare do të me pas 2/3, në këtë rast është 80-80 me shumë deputet. Nuk e qënë domosdoshmërisht, por nëse e shë kontekstin aktual politik, nëse e shë kryetarin Veseli, kryetarin e PDK-s, tash edhe të kuvendit Kosovës, që për afërsisht 2 muaj ndoshta ka filluar një fushat në teren, dhe është duke dalën në teren pra sekretar partije, jo sekretar kuvendi, e kupton që kërkesa ti është për të pasur zgjedhje. Tash, zoti Veseli po don që pak ka shumë... Ka dalë në opinion publik edhe data, ku se kulpë mund të mbahet. Po, që më 4 qershori. 4 qershori, po. Po, 4 qershori. Po, ishin, po, do thot, jena brenda këtyre data, pra, nëse shkohet, mund të shkojmë me ramën e qeverisë dhe mund të bëhen këto zgjedhje ndoshta brenda qershorit. Pra, nëse shihet konteksti politik... Për qershorin do duhet të ketë veprime konkrete gjatë kësaj jave. Gjatë kësaj jave, po. Po, nëse... A prindet, a mendoni se do të ketë veprime konkrete gjatë kësaj jave? Për asë se zoti Mustafa nuk është këtu, zoti Mustafa është duke takuar zyrtarët më të lartë evropian. Besoj që diçka që besoj përkundër kësaj që zoti Veseli ka marrë një fushat në teren, nuk besoj që PDK-ja është e gatshme që ta hudh poshtë kaq lehtë me kaq lehtësi partnerin e vet LDK-n dhe për të shkuar në zgjedhje parakoshme për një arsye shumë të thjeshtë. E kemi skenarin e vitit 2014 në të cilën PDK-ja nuk ishte parti që do të takonin parti tjera opozitarë të asaj kohë. Pra, nuk e takonin në tavolin, edhe pse ishte fituese e zgjedhjeve, nuk e takonin në tavolin. Pra, ishte komplet e izoluar nga gjitha subjektet politike të vitit 2014. Pra, ky mësim i asaj kohë, besoj që zotin Veseli nuk ja jep atë vullnetin politik që me kaq lehtësi zotin Mustafa, duke qëndruar ai në Bruksel, t'i bëj këtu një kleçk dhe ta harxoj nga qeveria. Nuk besoj që mund ndodhë një gjë e tillë. Plus, mos të harrojmë një element, zoti Zogaj. Rasti Haradinaj. Këtë javë, mbas është
vendimi kur do duhet të merret. Ne këtu kemi demarkacionin Covid me malnezi ka qenë një kauzë ngritur nga vet AK-ja. Fillimisht, po, më pastaj edhe nga lëvizja vet vendosje për zotëria Radina nuk mbahet. Tash mund me bën pyetje nëse mund të ketë gjatë javës. Nëse mesazhet edhe më shumë gjas në mënyrë diplomatike po mesazhet që Brukseli do t'i jap Mustafës në lidhje me kërkesën e tij do të jenë negative. Nuk besoj që Brukseli pas 5 viteve do thotë që shini do suspendojmë këtë kriter, vazhdoni tutje dhe ne do ta kemi liberalizimin e vizave brenda këtij viti ose afërsisht brenda një viti. Pra nuk besoj që do të ndodhen kjo mrekulli, sepse nuk besoj që burokracia e Brukselit lëviz për shkak të një kërkese të një kryeministi ose të një shteti. Ne, e dyta, nëse do kemi që do kemi vendim lirus për zotin Aradinaj këtu, dhe një koordinim shumë më të mirë të opozitës për të quar në një mocion, ndoshta dhe mund të realizohet ai skenari që ishte në përmedia që brenda javës mund të vendoset atë shkohet në zgjedhje ose jo. Përndryshe, isha duke thënë që PDK-ja dhe zoti Veseli nuk e ka realizueshëm. Po është vështirë i realizueshëm. PDK-ja dhe zoti Veseli nuk e ka komoditetin që një partner strategjik dhe ka, tek e fundit me LDK. Po, absolutisht janë partner strategjik. Ta kanë qeverisur më së shumti në këtë Kosovën tonë, më së shumti bashk. Mund ta hedh poshtë për arsye të ndonjë kërkesë ndonjë ministri ose deputeti nga vetë radhët e PDK-s. Pra, nuk besoj që ka këtë vullnet PDK-ja për shkak që edhe nëse shkohet në zgjedhje, nëse janë parafërsisht këto numra të deputetëve, se si do të krijohet qeveria. Pra, nëse e thellojnë mosbesimin këto dy subjekte politike, kanë problem se ta krijojnë qeveri pas zgjedhjeve të parakoshme. Shumë skenare të mundshme zoti Sfarça. Po kështu ne jemi kështu shteti paradokseve dhe gjithçka është e mundur, por megjithatë ne jemi partner brenda rregullave të mirësjelljes, por duke respektuar gjithmonë parimin e reciprocitetit. Jemi aq kështu koncezë dhe bashkëpunues, aq sa është edhe partneri ynë. Edhe ne jemi të interesuar që të kultivojmë marrëdhënie të mira brenda kulturës sjelljes politike në dobi të shtetit. Sepse ne gjithçka që kemi sakrifiku, ka qenë në dobi të shtetit. Dhe në vazhdimësi... Nuk keni sakrifiku, këto, dhe Sfarça, jo, veç të keni marrë pushtet, dhe të keni ba marrë veshë, por marrë pushtet. Po, marrë pasysh, ne kemi... Së sakrifis me qeveris. Jo, është sakrifis, po është... Sfarça, po thotë është sakrifis me bashkë qeveris, po thotë. Me bashkë qeveris, po thotë. Por rezultati zgjedhjeve ka prodhu këtë rezultat, këtë konfiguracion politik, edhe të gjitha analizat tregojnë që nuk prodhohet asgjë më shumë në të ardhmen. Unë mendoj që ne jemi në rrugë të mirë që t'i çojmë proceset përpara. Çdo stagnim i këtyre proceseve është stagnim i zhvillimit ekonomik dhe stagnim i procesit të integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Ne duhet të treguar kështu me vendosmëri që jemi për procese integruese, që nuk do të kemi dyshime në këto, edhe shpesh herë janë proceset dëmshme për shembull që kërkojnë ndoshta edhe sakrificën e mendimit personal brenda mendimit kolektiv, sepse partia është vendi ku do të shfaqen dilemat, por gjithkohë në botë ekzistojnë edhe konsenzuset veprimit kështu politikë, dhe besoj që të gjithë ne do të ndajmë fatin tonë individual me fatin e partisë, sepse jemi produkt i partisë. Zoti Sfarça, se shihni dot zotin Veseli si kryeminist, për arsye se PDK po insiston për një gjë të tillë. Të paktën ata zëra Rabel. Unë nuk besoj që ka deputet aq naiv në lidhen demokratike që janë kuvendin e Republikës Kosovës sot punojnë për këtë kauzë PDK-s. Nuk besoni që ka. Nuk besoj. Mirë. Jo, po po them kjo është kritik indirekte për në fakt edhe direkte për deputetët e LDK-s, për rebelët e LDK-s. Pra, do të mendim shumë thjesht. Ishte një vallë thirrje, thirrje arsyes të këtë. Jo, sigurisht është shumë thirrje çdo jo, por është me ndjenjë them, sepse ne nuk mund të gëzohemi. Po mos e siguroni ka shumë zoti Sfarça se mund të jetë ndoshta ne deputeti i LDK-s që mund ta kërkojë. Po demokraci më po s'është asnjë problem. Do të thashë. Por është demokracioni referendum për qeverinë, referendum për zotin Mustafa, siç ishte shembull zgjedhja e presidentit. Unë mendoj që nuk është për shkak se demarkacioni është përgjegjësia e gjithë deputetëve, nuk është vetëm e mazhorancës, është e gjithëve. Po duket se problemi është pak më shumë te mazhoranca, për arsye se po flitet që nuk ka numër të mjaftueshëm të votave. Po gjithë, kjo është arsye që nuk kam mbritur për të votuar në kuvend, zoti Sfarça. Kjo shumë shpejt do të shihet. Unë mendoj që më shumë janë llogaritë të pabazuara ato. Ne mendojmë që problemi është opozita. Unë mendoj që demarkacioni
nëse hudhet në kuvend është përgjegjësi e deputetëve dhe besoj që kalon. Kalon. Me këtë refuzim të Lidhjes Demokratike të një pjesë aty. Pavarësisht, po megjithatë ai nuk është diçka që sepse ka edhe PDK zëra kundër, mos ta ruajmë. Ne jemi të interesuar që dalim këtu mbrojmë si parti politike, Lidhjet Demokratike ndaj çdo procesi, edhe besoj që mos ketë ndonjë pasojë gjithë kjo situatë të menaxhohet për të ardhmen e Lidhjes Demokratike. Ne nuk do të ndështrohemi ndikimeve eventuale që prodhojnë momentet e caktuara, siç është kjo, edhe besoj që kjo flet për një parti përgjegjëse që kur thash që demarkacioni nuk e qënë në dorëheqje qeverinë, është që, po, është e vërtet që 61 vota qeveria i ka, por kjo qeveri ka shumë më shumë vota. I ka edhe një 17 më shumë, ose dhe, sa më shumë, pra i ka mbi 80 vota. Dhe, mbi 2 tretat, po? Mbi 2 tretat, pra në qëfar do konstelacioni, qeveria, 89, nëse konsiderojmë listën serbe që vetëm është brenda qeverisjes aktuale. Pra, nuk do duhet që Zoti Mustafa edhe Zoti Veseli të kërkon të vota tek opozita për demarkacionin. Edhe pse është kauz, nuk është kauz partijake. Pra, nuk është kauz, si kur të thuhet, qeveria, kemi pasur rritje 4.5%, ose kemi këtë budget dhe opozita do duhet me votu. Nuk është kjo. Nuk është ky rasti, nuk është ky rasti në raport me demarkacionin. Nuk është dashur që ky koalicion qeverisë me kërku vota tek opozita sepse ka, nëse janë 89 vota, pra është shumë më shumë se 2/3. Dhe për qeverinë e Zotit Mustafa do të ishte tregusi i suksesit nëse do të kishte 80 vota për demarkacionin. Do të ishte domosdoshmërisht rrëzimi i qeverisë, po do të ishte tregusi i suksesit sepse një kryeministër do duhet pas vullnetin politik, për me pas një konsensus pak ma gjon brenda koalicionit, nuk përflasim tek opozita. Do të shojmë, do jetë një javë interesante në përshuaj kështu deri të premten, mbase do mund të merët vesh në një gjë. Ky është debati sot në Info Magazin Disfar që të dizove i falenderit shumë për pjesë marrë. Dhe falenderit të juve miq që qëndruat me neve deri në këtë moment, vazhdim të jeni edhe më tutje në programin e Klan Kosovës, klikoni klankosova.tv për informacionet më të reja. Mirë mbështetje.